diçka më ndryshe është titulluar ekspozita e fotografive dhe arteve vizuele nga nxënësit e shkollës Sela Mihallaçi në Gjilan. Në hapje të kësaj ekspozite kanë marrë pjesë edhe përfaqësues institucional nga Drejtoria Komunale Arsimit në komunën e Gjilanit dhe vetë drejtoresha Shqipe Kastroti Haziri me qëllim të stimulimit të nxënësve dhe nxitjes e kreativitetit të tyre për të nxjerrë në pa talentin e tyre përmes shpërfaqjes pafundësive artistike që mundson arti. Në fjallën e saj të rastit, drejtoresha DKA-s ka uruar nxënësit dhe personelin arsimor të kësaj shkolle për realizimin dhe organizimin e kësaj ngjarjeje, duke i inkurajuar ata për vazhdimin e aktiviteteve të kësaj natyre edhe në të ardhmen. Faleminderit sot që na keni nderu për me qenë pjesë e aktivitetit tuaj, për të pa punën e juaj të palotshme dhe që ka dhe rezultatet konkrete. Ju uroj që të keni suksese tjera të reja dhe juftoj të bashkëpunojmë në vazhdimësi. Ekspozitën e hapur me punimet e nxënësve me fotografi të realizuara e ka vlerësuar lart edhe Florim Maloku, drejtori shkollës Sela Mihallaçi, i cili meritat kryesore për këtë nismë të veçantë ia ka atribuar mosimdhënësit të artit Dukagjin Sulejmanit, ndërkohë që ka vlerësuar lart edhe ekspozitën me punimet e prezantuara nga ana e nxënësve të kësaj shkolle. Vërtet sot nxënësit ton kanë bënë punë shkëlqyeshme të madhe, një ekspozitë të llojit të vet që është e rrallë që mund të ndodhë diku nëpër shkolla. Krejt këtë punë e kanë bërë arsimtari Dukagji Sulejmani bashkë me nxënësit e tij, që kanë bënë një punë shkëlqyeshme. Në shkollën tonë rezultatet nuk kanë të ndalura. Prandaj vesh po duhet ta them edhe këtë, traditat e ne vazhdojnë. Çdo nizëm kreative, veç mbas ato artistike, ka një piknisje dhe motiv të caktuar. Ky rregull i pashkruar në art është dëshmuar edhe në këtë rast nga ana e mësimdhënësit Dukagji Sulejmani, i cili në bashkëpunim me nxënësit pa hezitim i është rrekur punës për organizimin e kësaj ekspozite, duke nxitur këta të fundit që në mënyrë autonome të krijojnë vepra të llojeve të ndryshme multimediale artistike, duke u bazuar në saje të kreativitetit të tyre imagjinor. Siç po shihet në vet, kanë bërë një punë të madhe. Ideja ka lindur në nxënësa, ti bisedu. Për shkak se arti figurativ është një nimi e pak kufishme, e gjallë shumë. Kreativiteti në zonë më ka shty me punu me këto gjëra, duke shfrytzuar teknologjinë. Teknologjia në ditë sot më është e pashmash, pjesë e të sonë. Tema ka qenë e lirë, po një kësisht edhe pranvera, ngjyrat, fillojnë lulet, gjitha ato. Njërin nga artistët e rinë të kësaj shkolle, nxënësi klasës së 9 Vegim Ibrahimi, pasi ka vënë në spikom shtytjen që nxënësve artist të kësaj shkolle u ka dhënë mësimdhënësi i artit për të nxjerrë në sipërfaqe talentin e tyre të brendshëm artistik, ka përshkruar edhe përfshirjen e nxënësve të klasëve të 9-ta, duke u shprehur i kënaqur me produktin final të ekspozuar, si të vetë atij, një ashtu edhe bashkëmoshatarëve të tij. Në këtë projekt kanë qenë përfshirë gjithë nxënësit e klasëve të 9-ta të shkollës Sela Mihallaçi. Unë personalisht kam marrë pjesë në editimin e një videoje për një dokumentar të shkollës sonë Sela Mihallaçi. Nxënësit e tjerë nga klasë ndryshme kanë bërë foto artistike, cilat i kemi zhvilluar dhe i kemi realizuar në këtë mënyrë. Ekspozita e nxënësve të klasëve të 9-ta të shkollës Sela Mihallaçi me moton diçka më ndryshe është vlerësuar lartësi nga pedagogët e nxënësit, po ashtu edhe nga prindrit dhe mysafirët prezent. Kjo ekspozitë kanë gjallur emocione të veçanta për vizitorët e shumtë dhe do e mos shërben si një siharic shtytës në thellimin e besimit të nxënësve të sësotmes, artistëve të së nesërmes. Ekspozita si e tillë është vlerësuar nga të gjithë pjesëmarrësit dhe vizitorët, përfshirë stafin e shkollës, drejtuesit institucional të arsimit në komunën e Gjilanit dhe nxënësve të gjitha niveleve, si atyre të ciklit parashkollor, po ashtu edhe atyre të ciklit të ulët e të lartë fillor.